Qytetarët shqiptarë, edhe pse në pamundësi ekonomike, janë të vendosur që të blejnë gjelin e detit për natën e ndërrimit të viteve. Tregjet e shqiptarëve vijon që të mbetet e fortë. Qytetarët shprehen se kanë kursyer para vetëm për të bler simbolin e tavolinës për festën e vitit të ri. Çmimi i gjelit të detit aktualisht varion nga 800 deri në 900 lek për kilogram. Skeçat foli që përrej, aq trend janë. Për sëri do e bleni edhe pse është shtrenjt? Po, jo se kam vendos. Po që se do bita, mon te, mirë, po zrash, ja, qive 4 kile se i ke sytë prejve të përjo. Eshtë 4 kile? 25.000, do të e zonja. E ku të qëjtë unë? Ajo mu më del 4 kile, 3 kile më delaj, fix mu. Ma abija 35 për e marë, për ike, hajtë mo, se i erë në vitës e. Duhet a blini me pa tjetër? Po, e kemi si atë detë më dhe një mo, me bërë një përshesh me hori, që i ka në mojtë dhe kaqë. Shtrejta jam, për ne pensionisët, ne së hamë do. I kanë ngritur nga 70 që ishin, i kanë verë 95. Duhet a blenë me pa tjetër gjelin e detit dhe dhe pse janë disit? Duhet se shtra ditë kemi blerë, duhet a blerë. Sa do që pensionisë e jemi, po kemi blerë në i qikë edhe. Duham gjithë. Tregtarët e gjelave të detit ankohen se fuqia blerëse është e dobët. Si pas tyre, ditët e fundit kanë mundur që të shesin pak më shumë krerë, por shumë pak në krahasim me vite më parë. Sa kushton? 8.000 lekë dia. Ka pasur blerë sot? Po, ka pasur. Sot ka qenë më mirë se dje. Ecim. Ecim për para. Kemi shitur shumë? Po, me, kam shitur. Ja, ka pasur 10 krenë, e o dyka. Shkoj 9.000, 8.000. Ka pasur shitje sot? Ka pasur blerë njërëzit? Më pak. Po ditë më parë keni shitur? Dje, më mirë ka qenë pak. Nesër do dilin për sëri për shitur, kur shisni më shumë? Nuk ma mërë mendja, do shta dërë 9-10, ka s'ka. Prania e gjelit të detit në tryezën e mbrëmjes e vitit të ri tashmë është bërë një traditë që trashëgohet brez pas brezi për shqiptarët. Ashtu si që do zakoni, edhe këtë vit gjeli i detit do të jetë mbreti tryezës së shqiptarëve në vigjilje të ndërimit të viteve.